Në Progori, paraqitet që xhamia Unazës së Re është xhamia e cila ka problematik për sa i përket komunitetit musliman. Edhe këto referenca janë firmosur edhe nga vetë kreu i këtij komuniteti, dhe cili është komenti juaj në këtë rast? Problematika e xhamisë son, sipas asaj që vetë kryetari i shoqatës komunitetit musliman shqiptar deklaroi përpara trupit gjykues, është thjesht se nuk kanë informacion, gjë që nuk është e vërtetë. Ata kanë informatorët e tyre dhe dinë shumë mirë, por se mungesa e informacionit që ata pretendojnë është gënjeshtra e parë e cila mbështet gënjeshtrën që vjen direkt pasaj kur thuhet që është problematike. Në xhamia jon është një xhami që funksionon normalisht si gjithë xhamitë e Republikës së Shqipërisë. Konkretisht, cila pjesë, domethënë, paraqitet më problematike në këtë xhami? Nuk ka asgjë problematike në xhamin ton. Funksionon si gjithë të tjerat, mbahen predikimet e ditës së xhuma, ka ndonjë mësim javor, funksionon 5 vakte namaz si për dita, vjen kush dëshiron, sa herë të dëshirojnë xhami, si çdo lloj xhamie tjetër. A ka ardhur ndonjëherë përfaqësues të prokurisë, por edhe të komunitetit musliman të kontaktoj me ju për t'i parë këto problematike, të cilët janë referuar në material? As nga prokuroria, as nga shoqata e KMSH-s nuk ka ardhur askush zyrtarisht për të diskutuar, për të pyetur apo për të parë diçka domthonë lidhje me këtë xhami. Si kanë nxjerrë konkluzione? Konkluzione, si çdo lloj konkluzioni që u intereson atyre, i nxjerrin nga zyrat e tyre, nuk ka nevojë të vinë në teren. Ndër të tjerat, theksohet që kjo xhami është ndërtuar dhe në mënyrë të paligjshme, dhe kjo sipas KMSH-s është dhe një nga arsyet që kjo nuk është dhe në jurisdiksionin e tyre. Si qëndron e vërteta? Nuk ka asgjë të paligjshme kjo xhami dhe ndërtimi i saj nga xhamit që ka ndërtuar KMSH-ja ose që ndërtohen nën kontrollin e saj. Dihet sot shumica e objekteve, duke përfshirë edhe objektet e kultit, ndërtohen pa leje para. Dhe më pas pasaj bëhen procedurat për legalizim. Ndërkohë ke plot xhami në Tiranë që është e njëjta mënyrë, akoma ndoshta tani mund t'ia fut legalizim ose ndoshta akoma s'jam futur legalizim. Kjo është xhami që është ndërtuar në tokë të dhuruar, me të dokumentuar toka, dhe janë vazhduar gjithë procedurat e tjera për njofjen e saj si çdo lloj objekti tjetër. Me qenë se KMSH-ja nuk e ka bërë këtë hap për t'ju njohur ose për të komunikuar me ju, juve vetë e keni marrë në një nismë për të bashkëpunuar me ta? Ne nuk kemi marrë asnjë lloj nisme, sepse ata kanë pretenduar se e kanë marrë këtë nisëm, po deri tani kanë qenë vetëm gënjeshtrat e tyre. Asnjëherë nuk kanë ardhur zyrtarisht për asnjë lloj gjëje, as për të falë një namaz të zakonshëm, jo për të diskutuar diçka. Kështu që atyre që nuk u intereson të kenë lidhje me një xhami, ne gjithashtu nuk na intereson të kemi lidhje me ta përsëri. Cila do të jetë përgjigjja juaj? Lidhe me pretendimin që edhe vetë kreu i KMSH-s e tha para gjykatës që jo çdo besim fetar ka të drejtë ose është i detyruar të anësohet pranë KMSH-s, dhe në cilë është reagimi juaj në këtë rast? Kjo është ajo që ne kemi thënë përpara se ai ta dëshmonte. Ishin dy pyetje të cilat gjykatësja, kryegjyqtarja, ndoshta nuk arriti ta kuptonte se ishin pyetje me spec, dhe ndoshta po ta dinte nuk do ta kishte lejuar. Dy deklaratat e tij që u lejuan të përgjigjej për to ishte: e para, jo çdo musliman në Republikën e Shqipërisë e ka detyrë që ta antarësohet në shoqatën e Komitetit Musliman Shqiptar. Pyetja e dytë të cilës ai u përgjigj ishte përgjigjja: ata musliman të cilët nuk dëshirojnë dhe nuk pëlqejnë që të jenë në varësinë e Komitetit Musliman Shqiptar, nuk e kanë detyrë që xhamit e tyre ti regjistrojnë dhe ti vendosin nën juridiksionin e tyre. Atëherë përse është bërë gjithë ky proces gjyqësor ku janë akuzuar këto xhami se nuk janë nën juridiksion dhe imamët e tyre të vetë shpallur? Pyetja e fundit, çfarë sipas domethënë prokurisë ose edhe vetë KMSH-s predikohet këtu në mënyrë të jashtëligjshme? A predikohet këtu rryma radikale e islamit, më thoni sa? Thash këtu predikohet Islami i pastër, majsa mendojmë ne se mund të gabojmë të gjithë njerëzit, çdo lloj hoxhe, çdo lloj edhe dietar të mëdhenj mund të gabojnë në çast caktuar. Predikohet, mundohemi të predikojmë më sakt Islamin e pastër, bazuar në Kur'an, fjalën e Allahut dhe në sunetin profetik. Ndoshta quhemi ne radikal, sepse ata e kanë ul veten aq poshtë saqë ndoshta mund të kenë mbet as minimalet e Islamit, dhe prandaj ata që zbatojnë Islamin e pastër me gjithë obligimet, detyrimet e tij, duken si radikal nësi të tyre. Kjo po. Nëse është kjo, atëherë quhemi radikal. Ama çfarë do thotë radikal në këtë rast? Radikal ekstremist, dikush që e tepron
në çështjet. Nuk ecën atë të pastrën, nëse flasim për çështjen e fesë, nuk ecën në burimin e pastër të fesë, por ka futë ekstremizma më të ndryshme të cilat o nxjerrin njerëzit prej feje, o i futin me zor, etj, etj. Mesazhi juaj i fundit? Mesazhi jon i fundit është: ne jemi të hapur me shoqatën e komunitetit musliman shqiptar të bëjmë debat publik. Meqense janë munduar të sulmojnë publikisht dhe asnjëherë nuk e kanë bërë siç duhet ta bëjnë muslimanët që të ulen të diskutojnë në mesin e tyre, jemi të hapur të bëjmë çfarëdo lloj debati publik me ta. Çfarë do thotë debat publik? Këto çështje që ata akuzojnë dhe hedhin me spond, duke nisur me akuza me kallëzime penale e me media, të cilat dihet që një pjesë e tyre janë dhe në kontrollin e sektit gülenist dhe ata hedhin të shumë të mëdha për të arritur qëllimet e tyre. Ne jemi të hapur që në televizionet e tyre ose që ata i paguajnë të bëjnë çfarëdo lloj debati dhe të na i thonë në sy dhe ne t'u vërtetojmë, jemi ekstremist radikal apo jemi imam të vetshpallur apo xhami ekstremiste e tjera tjera. Kto jemi të hapur t'i bëjmë përpara atyre. Edhe di diçka, ndjenjen tuaj, ka xhami të tjera të cilët predikojnë të njëjtën rrym siç juve sapo e pohuat? Cilën rrym? Me qenë se thotë po praktikojmë islamin. Mundojmë islamin e pas. Ka xhami plot sa duash. Por se mund të jenë xhami shumë xhami, edhe që komuniteti musliman shqiptar pretendon se i ka në juridiksionin e tij, nuk di asgjë fare rreth tyre, as i ka në juridiksionin real.